Hapsira për rreth Gazimestanit u vërshua nga autobus e veturat të Serbisë. Secili prej tyre që erdhi të kremtoi Vidovdanin në afërsi të obiliqit, u kontrolluan nga policia e Kosovës, të cilët e kishin rrethuar gjithë perimetrin. Tek dyert e monumentit prej guri, policia nuk lejoi serbët të mbanin flamuj e bluza provokuese. Me të filluar manifestimi për përvjetorin e betejës së Kosovës, pjesëmarrësit dhe klerikët fetar ortodoks filluan me rritet dhe fjalimet e tyre. Si kur herave të kaluara dëgjoheshin këngë nacionaliste, Kosova zemra e Serbisë. Dikujt fjalimet nuk ju duken aq interesante, andaj zhovën hijen për ati. Në fund të manifestimit, policia arrestoi një qytetar serb për motive të panjohura. Festimi kësaj dite lidhet me 635 vjetorin e betejës së Kosovës, të cilën historia serbe e njeh si fitore, me gjithë humbjen e madhe të forcave balkanike dhe vrasin e princit serb Lazarit. Betejë e Kosovës u zhvillua në rrethin të Prishtinës në vitin 1389 ndërmjet një koalicioni balkanik dhe perandorisë osmane, në cilën humbi koalicioni balkanik në krye me serbët. Vitin e kaluar kjo fest nuk ishte lejuar të shënohet këtu, por qytetarët serb ishin mbledhur tek manastiri në Graçanicë për shkak të tensioneve të krijuara aso kohe në veri të vendit.